Pjestarët e familjeve që nuk lejohen të futen brenda apartamenteve që kanë bler në rrugën Dremjeda kanë protestuar sërish këtë të martë para bashkisë duke kërkuar zgjidhje për problematikën e tyre. Si pasojë e konfliktit mes dy ndërtuesve të pallatit, ata shprehen se nuk lejohen të futen në banesat e tyre. Arsyeja është konflikti financiar që kanë ato njëri me tjetrin. Pa përfunduar procesi gjysor i çështjeve financiare, ne s'do lejohemi për të futur brenda. Ka një muaj e gjysë që ka përfunduar leja. Brenda këtij muaji gjysë duhet kishim përfunduar procedurat e kolaudimit të objektit. Në institucione të ndryshme do bëjmë protesta për të kërkuar gjëra të ndryshme, por që janë në kompetencën e institucionit. Banorët po e ndjekin çështjen edhe në rrugë ligjore, ndërsa paralelisht ata thonë se do të vijojnë protestat.